mbetur, kemi ngritur grupet e kaçme, nga sonë dhe në vazhdim, çdo person i dyshim, që lëviz në lagjet tuja, mjafton një telefonat dhe do të apsoj një lojësja i Elbasanit. Me sinceritetin më të madh, shpreh keqardhjen time dhe pendesën time për komentin tim të panevojshëm dje, për shkak të emocioneve të forta të momentit. Duhet jemi qartë, unë mbështes zgjedhjet lira dhe të ndeshme dhe jam kundër dhunës, jam kundër blerjes votës. Jam penduar thellë për komentin tim dhe kërkoj ndjes para gjithë shqiptarëve.